Jemi pra bashkë, ndërka tani është koha që të bashkë bisedoj me Shqipën, si çdo të prem tjetër për showbizin. E sot showbizin po e nisim me këngëtaren e njohur Dafina Zeqiri, e cila së fundmi ka bërë një bashkëpunim me këngëtarin Fero, i cili para shumë kohësh është deklaruar që nuk do të këndoj, nuk do të jetë më pjesë e muzikës, po gjithsesi, kohëve të fundit edhe është rikthyer. Shqipe, mirë se vjen. Mirë se gjeta Dhurat. E nisëm me këta dy artistë të cilët vetë se kanë treguar për projektin e tyre të fundit. Po, në fakt, kënga veç se është realizue dhe po pritet një datë kështu e lancimit, edhe kemi me pas Dafinën edhe Feron në një projekt të bashkë. Projekti parë i kësaj dyshe, nëse guxojmë të Po, këtë do t'jetë projekti parë, edhe ndoshta mund t'jetë edhe projekti fundit i Dafinës, themi kështu para se me u bë anon, veç sa e kemi pas një projekt me një artist të huaj, ndërsa tash po vjen me Feron me një bashkëpunim i cili është realizuar tash edhe më herët, ndoshta do të ketë një videoklip shumë të thjeshtë, sepse ani pse Dafina është muajt e fundit të shtatzanis, ajo ka qenë shumë energjike dhe në fakt ka realizuar edhe videoklipe në këto muaj, kështu që po besoj që edhe ky videoklip do të jetë i radhës. Fero është njëri prej artistëve i cili ka deklaruar shumë kohë më parë që nuk do të jetë më pjesë e muzikës, gjithsesi, siç duket, nuk është se ka pas edhe aq seriozisht sa i përket kësaj deklarate, të marrë parasysh që ajo është rikthyer fuqishëm edhe në këtë rast performanca dhe jo vetëm, këtë rast edhe projekte me këngëtare të mëdha, siç është Dafina. Është prit gjithmonë rikthimi i Feros. Apo, nuk e kam besu fancat asnjëherë këtë. Jo, absolut. Sidomos ata cilët e kanë dëgjuar dhe e kanë njoft personalisht Feron ose i kanë dëgjuar muzikat e tij, gjithmonë e kanë ditë që Fero do të kthehet në një pikë ose tjetrën, ndoshta krejt kjo faza që ka pas krejt një uri që ka fitu, situatat cilat ka qenë sa i përket fejs, unë po besoj që kanë reflektu shumë mirë të Fero edhe nuk është që ndoshta ai sot pëse është rikthyer muzikë nuk beson më në Zot ose në fejnë cilën edhe dim, po unë mendoj që Fero do t'i mbajë që të dyja dhe do të vazhdoj me muzikë sepse është diçka që e karakterizon Feron, edhe sigurisht që do t'jetë edhe besimtar sepse kështu edhe po duket edhe në disa postime të tij. Kështu që pse jo mos me i mbajt që të dyja, ani pse feja pastaj i ndalën disa gjëra sa i përket muzikës, e që i ka thonë edhe vetë Fero para disa muajve. Patjetër. Dhe nuk besoj që do t'jetë projekti i fundit, kështu që do ta kemi Feron tashmë të fokusuar tek projektet e tij. Nga kjo dyshe po kalojmë te diçka tjetër dhe po shkojmë ani pse shqiptare këngëtarja në fjalë, gjithsesi po shkojmë në arenën ndërkombëtare, në industrinë e muzikës ndërkombëtare, po flasim për Bebe Rexhën, e cila së fundmi një këngë e saj është renditur e para në listën e këngëve më të dëgjuara të shekullit 21. Është kënga Meant to Be, në këtë rast nga Bebe Rexha. Po, edhe ky një tjetër sukses i madh, kështu themi, i Bebe Rexhës. E kemi pas Dua Lipën javën e kaluar që kemi diskutuar për të si një prej këngëtarëve më të ndëgjuara në Britani. Tash e kemi Bebe Rexhën me këngën numër 1 sa i përket shekullit 21 për këto 25 vite po flasim, edhe Billboard e ka konsideruar si këngën më të ndëgjuar dhe më të pëlqyer për këto 25 vite. Kështu që është shumë privilegj, është shumë sukses i madh. Unë kam shumë kënaqësi kur flas çdo javë dhe në emisione të ndryshme për këngëtare si këto, kështu që këto suksese nuk duhet veç neve me na bë krenar, temi kështu si shqiptar, po edhe shtetet në cilat dy vajzat Bebe Rexha ose secila prej këngëtarëve kanë vendosur që me promovu ose me realizu muzikën e tyre. Kështu që nëse Dua Lipa ose Bebe Rexha kërkojnë 3 milion e gjys për një performance live, nëse është 1 orë, gjys ore ose sa dë, unë mendoj që i kanë të merituara, sepse është diskutuar edhe kjo pjesa ku Dua Lipa ka kërku mbi 3 milion për një performance të vetme për një ekip të futbollit në Turqi. Turqi? Po, në Turqi. Kështu që është një fest private, është diçka e vogël edhe zakonisht artistët kërkojnë shuma të mëdhaja me miliona kur kanë me performu për dikë pak më privatisht, pra nuk është koncert që ato vetë e organizojnë në ture ku ato dëshirojnë.
Kështu që... Dhe koncertet normalisht nuk kanë të bëjnë as pak me 3 milion, që shkojnë vlera akoma më të mdoja, akoma më të larta. Po, si s'duket futbolli, në këtë rast, ekipa e futbollit në fjalë nuk është se kanë pas një buxhet t'il dhe kanë ndruar shumë lartë në këtë rast për ta marrë yllin tonë ndërkombëtar, kështu që është më se normale t'ju kenë ngelur hatri pak, kështu nëse guxojmë ta themi. Unë fakt mendoj që ju kanë ngel më shumë, se sa që... E kanë bërë shumë të madhe, prandaj. E kanë bërë shumë të madhe dhe nuk e di pse, ndoshta nuk kanë kontaktu dikë tjetër para Dua Lipës, ka qenë Dua Lipa këngëtarja e parë, po me sa unë kam informacion se cila artiste që është, do me thonë, nivel i Dua Lipës ose Bebe Rexhës, kërkon miliona për me performu në evente private. Shumë pak ju ka lidh milion, mendoj. 3 milion s'jam pak drotë. Jo, pak, për duan jam pak. Duke e marë parasysh edhe ka një verë, edhe është sezona verore, dhe ka një verë shumë të ngjeshur. Sidomos Dua Lipa që do të na vjen shumë shpejt në Kosovë. Edhe në Kosovë. Gjithsesi, Dua Lipa për momentin është në tur, në koncerte, do të thotë në përbot. Para pak ditësh ajo ka postuar në rrjetet e saj sociale dhe më bëri shumë përshtypje kjo, sepse ka shumë situate ndjeshme dhe shumë më pëlqeu si performancë e saj. E ka marrë një... E ka kthyer paksa ndryshe një lojë në performancat në për koncerte. Dua Lipa po vazhdon të performojë në shumë vende të botës, por gjithsesi po sjell diçka autentike të atij vendi. Ishte në Francë, në Lyon, ku këndoi frangjesht. Në kësaj radhe ishte edhe në Prag, ku kishte mësuar dhe ka performuar një këngë të një këngëtare polake, ku që rezultoi të ketë jashtëzakonisht shumë sukses. Në natën e dytë e kishte kënduar live bashkë me këngëtaren, ku e njëjta kishte qëllu do të jetë prezent në po atë koncert. Edhe ke si ndjesi shumë e lezetshme që një këngëtare shqiptare, shqiptare kosovare, të ketë influencë aq të madhe, por njëkohësisht edhe të sjellë për publikun e secilit do vend diçka që ju takon atyre. Kjo është një lidhje e jashtëzakonshme që Dua e ka me fansat e saj, kështu që është më se normale të kërkoj, jo vetëm 3 milionë këtë rast, po edhe shumë më të larta. I meriton në fund të ditës. I meriton absolut, po dhurata është një lloj strategjie më shumë kjo kur këngëtarët mësojnë një këngën më të njohur zakonisht ose më të dashur për publikun për një vend, edhe unë më shumë e shoh si strategji, është edhe formë respekti për publikun edhe shtetin ku performojnë, po është pak më shumë strategji, sepse kjo ka shku edhe... Strategji e bukur, gjithsesi që kanë funksionu jashtëzakonisht shumë. Këto e kanë bërë edhe të shohim në qoftë se në Kosovë do të na këndoj shqip Dua Lipa, nuk është se e kemi ndëgjuar ndonjëherë. Jo, e kemi ndëgjuar shumë mirë të folë edhe folë shumë bukur, po nëse veç vendos me këndu shqip, unë po besoj që veç mora fjallë në i kongë tjetër. Nuk besoj që ka me shku me fasove me që të kongë shqipe. Unë po besoj që nuk i përshtatet stilit të Dua Lipës. Nuk i përshtatet? Jo. Po edhe kënga që këndojnë në frangjesht ke pak më... Po më baljat, po gjithsesi është më... Mora fjallë është shumë... Qëfar baljade mundet me këndu Dua tjetër? Nuk e parandoha Dua Lipën të kënu mora fjallë, po gjithsesi do të ishte e bukur, pse jo? Kjo do të ishte ndoshta më e bukura dhe tu e marrë parasysh me elektrizu skenën, është konga që e prek gjithë se cilin, edhe nëse je në një festival që nuk ka populore si zhanër atë, sigurisht që krejt kanë me këndu një zërish. Kështu që po e thamë prapë është një strategji që e përdorin edhe kam përdor Rihanna, ka përdor Beyoncé, kam përdor shumë këngëtar vite më parë. Kështu që Dua Lipa dhe Bebe Rexha në këtë rast që ishim duke folë, meritojnë sukseset, sepse gjitha këto po i shohim me statistika dhe me shifra. Po kthehemi nga ndërkombëtarja, po kthehemi në këtë vendore, dhe po flasim për artistët vendor. Kemi shumë artistë që kohëve të fundit nuk është se i shohim shumë në për media përveç projekteve tyre që ata vendosin t'i sjellin, nuk i shohim në intervista, nuk i shohim në paraqitje mediatike të tjera, i shohim kryesisht vetëm me këngët që ata postojnë dhe jo vetëm. Projekte nga më të ndryshme që mund t'i bëjnë, qoftë duete apo diçka e tillë. Në fokus e kemi këngëtaren Altuna Sejdio, Tunën, më saktësisht e cila së fundmi ka qenë pjesë e një show në Shqipëri, ku në farforme ka folë goxha shumë për të pathënat, jetën e saj, mëmsinë e shumë çka tjetër. Është shumë e rrallë, në fakt, me pas këtë verzion të Tunës. Dhe nuk është vetëm Tuna, e kemi Yll Limanin, e kemi Kapital Tin, e kemi shumë artistë të tjerë të cilët... Zakonisht janë ftyrat më shumë që kanë impakt të njerëzve. Nuk dalin nëpër media, nuk japin intervista, janë më të rezervuar, edhe e lënë një mënyre që mediat të merren me ta në format ndryshme, qofshin me shkrime, qofshin me tashëthëme, ku ta di.
Po, gjithë artistët të tjerë të paktën na ofrojnë diçka përmes rrjeteve sociale, Ylli ose Dafina ose cili do tjetër. Tuna nuk e ka bo as përmes rrjeteve sociale, as përmes intervistave, paraqitjeve ose çka do. Është njëra prej këngëtarëve më të rezervuara dhe që ka arrit me mbajt shumë private shumë private jetën edhe raportin me ish-bashkëshortin, Patrisin, i cili po ashtu qëllon të jetë një fytyrë publike edhe divorci i tyre, edhe pse nuk pati themi kështu deklarata prej çiftit në fjalë, prej dyshës, pati shumë bujt madhe dhe u përmende, kanë qenë shumë lajme që janë shkru për arsyen e ndarjes, edhe pse nuk e kemi ditë personalisht prej tyre. Ndërsa me pa një verzion të tillë prej Tunës, ka qenë diçka shumë interesante dhe një intervistë e cila vërtet për mendimin tim ja vlen me ndëgju, sepse ka fol për një dekadë, themi kështu, çka ka ndodhur krejt këto 10 vitet e fundit, që Tuna jo vetëm që është largu prej projekteve muzikore, po edhe nuk ka qenë as aktive në rrjetet sociale askund tjetër, edhe ka qenë një fazë shumë të rëndë, edhe në një periudhë e cila vërtet ka qenë shumë krizë për të dhe për familjen e saj. Ajo në këtë intervistë ka folë për ndarjen e Patrisit, me Patrisin ka folë se pse ka ardhur deri aty, çifti thjesht nuk kanë funksionu as atëherë edhe as sot nuk janë miq, ndërsa divorci ka ndodhur në shtatzanin e dytë të Tunës, ku edhe gjithçka e ka bërë më të vështirë në këtë rast. Gjithçka e ka bërë padyshim. Pastaj rikthimi i saj në Shkup nga Kosova, po ashtu ka qenë diçka shumë e rëndë, sepse ajo kishte lënë Shkupin që shumë vite dhe kur u kthye aty, sipas Tunës pra as nuk e ka ditë vendin shumë mirë, as nuk ka qenë rrjedha me Maqedoninë, kështu të themin përgjithësi edhe me njerëzit aty. Kështu që mbi gjitha këto ngarkesa që ka pas Tuna, ka folë edhe për prindrit e saj, cilët kanë pas probleme të mëdha shëndetësore, nëna me kancer, baba ka pas një infarkt, kështu që ka qenë një situatë shumë e rënduar për Tunën, edhe padyshim kjo e ka mbajtur shumë larg prej projekteve muzikore, paraqitjeve mediatike ose çka do. Pas shumë viteve, ajo tash fëmijët i ka të rritur edhe jam shumë e lumtur unë personalisht që po kthehet në skenë dhe vërtet shumë i ka mungu skenës. Edhe normalisht është një rrëfim që ndoshta edhe fansat e Tunës e kanë pritë ose e kanë dëshiruar prej shumë kohës. Po, unë mendoj që gjithë gati, se jo vetëm fansat, edhe për ne mediat ka qenë diçka shumë e mirë me ndëgju prej Tunës versionin e saj, sepse gjithmonë pra po them gazetarët ose edhe njerëzit e tjerë kanë shkruar në rrjetet sociale për ndarjen, ka pas rradhti nga ana Tunës, ka pas rradhti nga ana e Patrisit, e gjitha këto të cilat sipas Tunës nuk kanë qenë të vërteta, çifti thjesht nuk ka funksionuar. Po. Dhe dysha tashmë vetë se kanë zgjedhur rrugë të ndara, vazhdojnë me jetët e tyre. Në këtë rast, me qenë se u përmend Patrisi, po vazhdojmë te një tjetër situatë, ku i njëjti është parë edhe për krah modeles ish-banorës Big Brother VIP Kosova, Santiana Malokut. Po, kjo është fotografia dhe që po më duket na ka bërë krejt dhe me dyshu për herë të parë, po jo vetëm këto, nëse i shohim intervistat që Santiana ka bashkë me Robertin, vllaun e Patrisit, Robert Berishën, shumë shpesh ka pas ngacmime sa i përket Patrisit ose vllaut të Robertit, ose familjes të tyre, edhe gjithmonë Santiana që është skuqe dhe me një farforme i ka ikë krejt këtyre lajmeve, që ka lënë me kuptu që ndoshta ka diçka. Nëse është miqësi, po duket që është miqësi shumë e mirë, sepse kanë një raport ka Ty si duket fotografia? Duket më shumë ngacmuese, e bërë me qëllim apo reale? Momentalisht që dytë sa kemi ne informacion janë single, kështu që unë në fakt e besoj si qift, edhe si dy natyra kështu, më duken shumë të ngjajshme dhe më duken që funksionojnë bashkë, kështu që edhe Santiana, e cila muaj më parë ka deklaruar që është single, edhe pse jo Robertin e ka çdo ditë ngatë, kunatin e ri, kështu që pse jo mos me pas. Nuk i dieta, është edhe e mundur që dyshja t'jen bashkë. Unë e besoj të paktën.
Nga Santiana dhe Patrici po kalojmë tek personi më i komentuar i këtyre ditëve. Ai ka qenë Blero dhe vazhdon të jetë, po për çfarë është komentuar, po besoj që vetë se shikuesit tashmë e dinë. Veç me po fotografi ndrohet nuk ka nevojë për komentime. Blero po shihet që ka pas një ndryshim, transformim, që ka me i tonë kështu në dukjen paraqitjen në fytyrë kryesisht, edhe pas krejt komenteve negative në pak që ka pas Blero, se nuk gjeta unë një koment kështu pozitiv kur pati paraqitjen e tij të parë me fytyrë të re, kështu të themi, me këto ndryshime. Me këto ndryshime dhe është komentuar zakonisht shumë negativisht. Pastaj edhe Blero, i cili ke shumë i hapur edhe tregoi që në fakt po ka pas botox, ka pas aty këto pak fillere, krejt këto cilat po besoj i shpjegon dikush tjetër pak më mirë, edhe sipas tij shumë aktor e fytyra publike ndërkombëtare bojnë, edhe nuk është diçka e madhe, edhe nuk është diçka tragjike kështu. Kështu që Blero i ka pranuar krejt këto ndryshime, edhe pse njerëzve nuk është që po ju pëlqen shumë, sipas komenteve. Po është me rëndësi që Blero me uni rehat, Anita është edhe të ardhur me një album të ri, kështu që është edhe më mirë, kështu që nëse kjo po e bën me uni pak më rehat, është diçka e mirë. E thash pak më herët, ka qenë jashtëzakonisht shumë i komentuar dhe në këtë rast jo për mirë, nuk është se e kam prit publiku mirë ndërhyrjet, po le të jetë kjo një tabu ndoshta që jo vetëm Blero, që po e bën një farë mënyrë hapjen e parë të dalurit në publik për ta pranuar si diçka që e ka përmendur edhe ai vetë bëjnë. Unë nuk besoj që është Blero i vetmi në fakt. Po, e vërtet. Ka të tjerë po të cilët ndoshta edhe nuk vrehen apo thjesht nuk e pranojnë. Shumica prej tyre nuk e pranojnë. Unë po besoj që Blero më shumë ka shtu pak peshë se sa që po i vrejnë këto ndryshimet në fytyrë, po duke që edhe ka shtu pak peshë, ndoshta gjitha këto po e bojnë që për njerëzit me kanë pak ma interesante me pa këtë ndryshimin e Bleros. E thash edhe më herët, Blero po vjen me një album të ri, i cili do të ketë edhe bashkëpunime aty, edhe projekte të reja solo të këngëtarit. Nga Blero po kalojmë prapë edhe po kthehemi prapë te këngëtarja e cila vazhdon të jetë përfolur jo vetëm për projektet e saja, për shtazaninë e saj e cila është aktualisht, por edhe për shumë gjëra. Dafina, por i kthehemi prapë te Dafina, meqense ka qenë e përfolur përveç projekte që do të sjellë me ferën, ka qenë e përfolur shumë për prishjen apo thjesht keq kuptimet mes menaxhmentit, keq kuptimet me bashkëshortin, u ndajtën, s'u ndajtën, do të vazhdon rrjeti të plas gjithandej kryesisht për Dafinën. Dafina nuk është nda nga bashkëshorti, këto deklarata janë të saja, ajo thjesht ka bërë një ndryshim saj përket ekipit të saj me cilin punon tash e një dekad, edhe gjitha këto ndryshime edhe këto themi kështu krisje të raporteve që ka veçanërisht me Pëllumbin i cili është menaxheri ose bashkëpunëtori i Dafinës që shumë vite. Këto kanë ardhë edhe kanë sjellë këtë lajmin që ka një krisje mes çiftit Dafinës edhe Krishnikut, e gjitha këto lajme i hedh vetë Dafina poshtë me një postim cilin e ka bërë share nga një portal i cili ka shkru edhe të gjitha deklaratat kanë qenë të dhëna nga vetë Dafina dhe kjo e ka bërë share për me konfirmu që në fakt këto që ka po shkruan prej atij eksportali janë të vërteta. Në atë lajm thuhet që Dafina dhe Krishniku janë shumë të lumtur edhe po vazhdojnë bashkë. Thjesht çifti Dafina kryesisht ka bërë një ndryshim pra në menaxhmentin e saj. Ka një krisje mes Pëllumbit edhe Dafinës, një dyshe që e kemi pas shumë marti bashkë, duke funksionu. E krejt këto, po duke që po vinë prej insistimit madh të ti në vazhdimin e Dafinës jetë aktive akoma në këto muajt e fundit të shtatzanisë. As kriz, as kaos, vetëm vendime të menduara dhe jetë të qetë, ka shkruar Dafina. Po, këto kanë qenë fakt fjallët e saja dhe citimet që kanë qenë atë portal që Dafina ka bo share pra në Instagram. Kështu që këto në elementë... E kujtojmë që Dafinës i duhet pushim, belet faktën, disa muaj, sidomos në këta muajt e fundit, ditët e fundit ndoshta të shtatzanisë. Edhe në fakt nuk ka muaj
ndoshta javë ku është pa edhe Polumbi pra bashkë me ish të dashurin e Dafinës, DJ Geek, janë pas bashku në një klub në Prishtinë, edhe krejt aty në fakt ka nisë këto lajme që ka një krisi, sepse si që dim Dafina dhe DJ Geek kanë përfundu raportet edhe nuk është që ma kanë shoqëri ose diçka mes veti. Kështu që gjitha këto pasaj na kanë sjell edhe tek ky lajmi i cili u dasht me reagu edhe Dafina pa tjetër. Krejt për fund i kemi edhe 2 minuta. Kënd e kemi lënë për fund? Ta këshyri Dafin si kosh. Dafinën e nisëm, po e përfundojmë, normalisht që Dafina mbetet personazhi i kësaj përmbledhje. I çdo jave. Nuk e di që kalona jave dhe nuk e përmendit paktën on Dafinën, sepse ka gjithmonë diçka të re, po krejt për fund e kemi një lajm i cili është shumë interesant, sepse një aktor i njohur shqiptar, Vis Pupa, bashkë me bashkëshortën e tij, Belina Pupa, janë bërë lajmë themi kështu jo vetëm në Kosovë, Shqipëri e këtu, po edhe në Australi, atje ku edhe jetojnë qifti edhe po dyshohen se kanë bërë kultivimin e bimëve narkotike edhe ndërhyrje të palegjshme në rrjetin e energjisë elektrike. Sipas mediave të atje, ata kanë nisur vetëm me procedurat ligjore edhe në fakt aktori është në arati, ndërsa bashkëshortja e tij është paraqit edhe është po në fakt atje. Kështu që akoma nuk ka diçka të re, thjesht kemi pa reagimet të... Reagova edhe unë, se sipas informacioneve kanë mbjell dikun tek 43 bimë narkotike në pronën e tyre në Ascot Park. Shumë e vërtet. Gogja shumë. Gogja shumë, këto kanë qenë gjitha detajet cilat janë marrë prej mediave atje, kështu që nuk dihet diçka konkretisht më shumë, thjesht e dim që aktori është në arati, po ka qenë edhe më interesante reagimi i fytyrave publike të cilët në fakt kanë pas kontakt ose kanë njohur aktorin në fjali, cili e dim që ka qenë në një kohë bashk edhe me Bardhin në shtëpinë e Big Brother, atje ku nuk kam kriju një raport të mirë bashkë me Bardhin, edhe këtë lajmë Bardhi me njëherë sigurisht që ka reagu në rrjetin e tij Instagram, ku në një formës e tjetërën ka ironizu me krejt këtë... I është gëzu një farë mënyre situatës. Edhe pse nuk është diçka as e mirë as e keqë kështu me diskutu reagimin e Bardhit, po ka qenë diçka e cila normalisht që ka rrjet prej krejt keq kuptimeve që kanë pas edhe raporti që kanë pas në Big. Shqipe, shumë faleminderit për gjitha këto që ndajten me ne, po besoj që shikuesit sa do pak kanë pas mundësi të marrin disa përmbledhje sa i përket showbizit, e ne do të shihemi javën që vjen. Faleminderit shumë, patjetër.